Këshilli Gjyqësor i Maqedonisë së Veriut ka caktuar seancën e radhës për më 11 janar, ku në rend dite është edhe shqyrtimi raportit të vizitës së punës në gjykatën e apelit në Shkup. Tre anëtarët e komisionit që kanë realizuar kontroll në gjykatën e apelit duhet të japin përgjigje pse zhvillohen ngadalë lëndët Target Fortisa, Thesari Transportuesi dhe Alfa. Seanca është caktuar më 11 janar, në orën 9:30. Njëra nga pikat e rendit të ditës është shqyrtimi i raportit nga vizita në gjykatën e apelit. Pasi komisioni të ekspozoi raportin para anëtarëve të Këshillit Gjyqësor, do të votohet, nëse miratohet raporti bëhet publik. Këti raporti e paraprin vendimi i gjykatës e apelit për shfuqizim të akt gjykimit për rastin gjyqësor Target Fortisa, i miratuar në dhjetor të vitit të kaluar, ku njëri prej të akuzuarve ishte ish shefi DSK Sasho Mjalkov. Me këtë, lënda është kthyer në rigjykim. Në lidhje me këtë vendim, raporti duhet të konstatoj gjendjen për rjedhën e procedurës dhe nëse vendimi është marrë nga ana e gjykatësit të cilit i ka përfunduar mandati për shkak të përmbushjes së kushteve për pensionim. Rasti Target Fortisa ka të bëjë me përgjimin e paligjshëm masiv të mbi 4000 numrave telefonik në periudhën 2008-2015, me të cilin kanë qenë të përfshirë rreth 20000 qytetar, si dhe me shkatrimin e pajisjeve nga ana e DSK-s. Për këtë rast, Gjykata Penale Shkup më 26 shkurt të vitit 2021 shqiptoi dënim me burg prej 65 vite për 11 persona. Ish drejtori i DSK-s Sasho Mjalkov u dënua me 12 vite burg. Para prakisht në muaj nëntor, Gjykata e Apelit shfuqizoi akt gjykimin e shkallës së parë për rastin Thesari, në të cilin Mjalkov ishte i dënuar me 8 vite burg.